Mano, que dás nem que estou chuté som da tel e a tu nem mir e tu dou som fras que aos terá é por só vai e tu dol ai nunca estou se o dia nisso me entrega te zamra ne prega e guptan ke hum ke pi son të shon nuk te kur mi e fond sikur kjo tu bje tu lut kohën me këthy po kohën veç e din që zonë në këta në mojo kështu që i pin edhe di kjo është hera e por që vetje tu dol a i nuk është këtu me ty si t'ja nisin me djek e ti zemrën e prek e kupton në thy Kepi, son të shumë Nuk tem, kur një e fundë Në të shkën e vete gjenë Krej qka jam për në shtëpin e frekt Qa Excel.